Kundërshtojnë largimin e drejtorit të shkollës nënvjeçare Liria në Shkodër, Petrit Proni, prindrit dhe nxënësit e kësaj shkolle. Ata i përkasin kryesisht komunitetit egjiptian dhe rom, theksojnë se ka mbi 20 vite që Proni ka qenë nën drejtor e më pas drejtor në këtë shkollë, edhe u përshtatet kërkesave të tyre. Ndaj dhe janë kundër vendimit të zyres vendore të arsimit në Shkodër për ta larguar nga kjo detyr. Ata paralajmërojnë edhe bojkotimin e shkollës nëse nuk merret në konsiderat kjo kërkes. Ashtë i vetëmi drejtor që punën për komunitetin ton, edhe ashtë drejtor që hinë e familje tona edhe fmi ton nuk i lejon pa shkollë, i këndia ditës. Ne kërkojmë këtë drejtori, me kese ka një ullëzim, për me në hekë me largu drejtori nga shkolla, ne nuk imi dakart si, si familjar të këti komunitetit, se si të drejtor mos largohet nga shkolla jonë. Ka 25 vjetë që jetojmë matan u rëzbunës, me qadra. Ne ka marrë gjithë komunitet i Romet edhe Gjyptjant, i kam dhe të amësja të ozoj, i ka shiduar shkollën. E kam bajzë në klasë 6. Klasë 6. E ka këshidua me gjithë stafin e vetë. Me këtë shkollë kam rritë 3 fëmijë. Edhe kene pas probleme, nuk kanë i gjuhë fëmijë më ardhë, diçka, a ka kënë shumë i komunikushëm me familje tona, me fëmijë tona në ka eduku. Për mua është një qësim i malë shumë që kjo lagohet kjo drejtor për këti vend. Se për lagën tonë është shumë i përpikë, është shumë i rregullt. Në qoftë se do të largohet drejtori nga shkolla, pjesëtarja e fëmijëve nuk do të vinë në shkollë. Rasti ai drejtori del këte nga shkolla, asnjë kalamaj e rom egjiptian nuk vinë në shkollë. Këtë jam për të. Shteti është i plotfuqishëm, por do me thanë, respektin që kena ai për ne e na për të, për ne është i arsyeshëm që ky drejtor të jetë gjithmonë këtu me fëmijët tona e me familjet tona. Kena drejtorin shumë të mirë, kështu që ne nuk dona asnjë me ndru drejtorin. Unë flas në emër të shkollës, nëse drejtori ndroni drejtorin nuk vi më shkollë. Procedurat për largimin e drejtorit Proni ka nisur një muaj më parë, kur u shpall vendi vakant për drejtor në këtë shkollë. Kjo me arsyetimin, si që bëri të ditur kryetari shoqatës e egjiptianve dhe romve, Kodret Shatzi, se Proni nuk ishte kursin e drejtorave. Kanë konkuruar dy mësues të tjerë jashtë kësaj shkolle, emrat e të cilve akoma nuk janë bërë publik, dhe njëri prej tyre do të emërohet si drejtor, por kjo refuzohet nga prindrit e fëmijëve. Ata theksojnë se kursi për drejtorat është hapur vitet e fundit, edhe se nuk e kanë mbaruar më shumë se 5-6 mësues në të gjithë Shkodrën, pasi të tjerët akoma nuk e kanë pasur këtë mundësi për arsye të kohës. Në këto kushte, ata i kërkojnë zyres vendore të arsimit të anulloj vendimin për largimin e Petrit Pronit.